un accordo così importante. Një marrëveshje shumë e rëndësishme. Kishte rreth 15 vite që prisnim këtë firmë. Firmë të cilën e formalizuam sot dhe garanton të drejtat e punonjësve italian në Shqipëri apo të punëtorëve shqiptar në Itali për pensionet dhe mendoj se ky vendim i përbashkët i Tiranës dhe Romës dhe Anasjeltas ofron për shumë persona një siguri dhe një prospektiv pozitive për të ardhmen. Është një moment shumë i rëndësishëm për gjithë shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në Itali, por dhe gjithë italianët që punojnë në Shqipëri. 15 vjetë një përpjekje shumë të rëndësishme sa po firmosën dhe jam shumë i gëzuar që jo vetëm jam personi që firmosë të, por edhe për gjithë bashkëpunimin që kemi pasur me Ministrinë e Jashtme të Italisë dhe me gjithë kolegët cilët kanë kontribuar për këtë moment të rëndësishëm për gjithë shqiptarët dhe kontributin e tyre ndër vite. Falenderoj Italinë, falenderoj ministrin Tajani për kontributin personal dhe gjithë mirat atyre që do të përfitojnë nga ky protokoll. Gracias a ti.